Patë mi rast e një djal goxha të ri shqiptar me një na pozicionit e zëmbrës që quhet dextrocardia, do të thënë pjesa e zëmbrës është komplet e invertuar, është në pjesën e djathtë të zëmbrës, edhe me organet abdominale të gjitha të invertuar, do të thënë në pjesën e majtë të zëmbrës. Kjo rast që unë konstatova këtu në klinikën tonë këtu në Londër është mund të jetë njëra rastet shumë të rada në botë, mund të jenë 5-6 raste në gjithë botën dhe pata privilegjin të vizitoj këtë të riun shqiptar. Edhe jam shumë i kënaqur që ta ndihmoj këtu në Londër, duke dhënë mundësinë që të ketë njëra spitale më të mira të Anglisë në dispozicionin e tij për të ketë çdo lloj investigimi, trajtimet edhe suportin logistikesia të timen si mjek, po dhe të stafit dhe të spitalit që më punoj.